Bazuar në një denoncim të ardhur pranë platformës së bashkëqeverisjes me objekt denoncimin e legalizimit të një shtese anësore të një pallati shumë katësh pranë stadiumit flamurtar i Vlorë, grupi kontrolli të task forces antikorrupsion ka kryer gjatë javës së kaluar inspektim administrativ në këtë drejtori dhe zyrën vendore të regjistrimit të pasurive të paluajtshme Vlorë. Në përfundim të këtij hetimi janë rekomanduar tre masa disiplinore, largim nga detyra për drejtorin e drejtorisë rajonale të Luiznit Vlorë, përgjesin e sektorit të legalizimeve drejtoria rajonale a Luiznit Vlorë, si dhe specialistin e sektorit të legalizimeve drejtoria rajonale e a Luiznit Vlorë. Saktësisht nuk janë marrë parasysh përcaktimet e ligjit për trashëgimin kulturore dhe muzet, duke legalizuar shtesë në një objekt ekzistues dhe duke cënuar vëllimin ose pamjen e jashtme të murit mesjetar të kalasë së Skelës. Janë rekomanduar gjithsej 12 vërejtje për lajmërim, për largim nga puna, për drejtorin e drejtorisë së hetimit tatimor, rajoni jugor Fier, si dhe për 10 inspektorë të sektorit të zbatimit, si dhe përgjegjësin e sektorit të zbatimit.